Mangiare. Cornflake da kernel. Cornflake medioico zan. Sai Ai? dove conflitti mediali? Cornflake di erde mediali co. E c'è proprio battere cosa non ne sai. Caluca, ai? E cosa muova se di dio per poran? Mamma co zan dei locali, no? Ti cosa non c'è pota at not. E cosa non è not co maru, da io per mosco maru, e cosa non c'è in gomma macchina, maturi. Ai? E lei coro. E qua so, e qua rock, e qua non spi. E sa nishtë mi fjallë, nishtë më boni, po u më dhe punër me tuna, për ni. Kjo e rrë dhe dori një ka për cilë ideal kë i shqinit, ma ka u këthyve. Bore mora automatikër e rrë. Pra vetëm ky ka qenë shkaku i Shkaku. konfliktit. Shkaku Nuk ka konflikt da pas kanë, asgjë tjetër. jo, absolutisht, e ka ndonë dhe në televizor se ka pas punë për femra, po jo, absolutisht, na nuk ka pas asgjë gjë në konflikt me ta në ma. Na ai ka panë të rinë atje në bashkën në qenër, na kanë anë ato. S'ka pas kur zonë me ta tjetër. Kjo sa ka. Ishit në shtëpi në Po momentin e po, a ngjarjes, kanë si 11. reaguat ju? 11 a kanë noc. Ju vetë, si reaguat? An kam ai ka dal për atje kor ku ka për si atje në koordinari to. Ka nal shpejtësinë e matorit, nuk ka ulas me fol gjë, ai ka dal burri për atje me automatik ka dal, ai kam nal armën për mos më ra, ai a largui korrë atij. Burri ka shprehur shenja pendese për ngjarjen. Nuk e di, po në mra më anadi kam pa, po së jo, nuk ka pëndu për që kovo, a Si thamë. njihej viktima në zonë, ishte e djalë problematik? Po, edhe me prindë të vetë, po ishte problematik normalu, që ai këtë kofi o konfliktin për djallë. Kjo ka 22 vjeqë, a ka 25 me qëllë. Nuk kam. Sa fëmi keni? 7. Sa dje me sa vajzë? Unë kam 3, dille 4 vajzë. Një Ndërko, djallë kam Gjermani. Armën e keni padur në shtëpi, pra e ka Ja, marrë ja, pas ja, shtëpi ja, në ja, ja, shtëpi. ja, nuk e ka pas shtëpi. Unë nuk e di për ka ko... Ka ra mu marrësh me ta, me komuniku me ta se si ke puna, kë, bashkërët jem, ka ra mu marrësh të sapate me djallin. Edhe ka shalë dhe këtë. Dhe më ndaj ka marrë buri automatikën? Pa, ka sho atje, ka sho, ku ka bon konflikin me djallin. Më ndaj ka rrë dhe ga shpia, ka shku ka përsi e këtë këjshin, atër. A këtë dhe kë, asë gjatë ditë nuk kanë pasë Me të mësë. familjen, keni patur ndonjëherë konflikte me Nuk familjen tënde? e nuk ka vetëm nën. Ai djali dhe kërai na kanë mësi, kur më thonë na kanë mësi me të un ku kam lejon, motrat e mia kanë na kanë. Ne ka kanë se na po se konflikt me ta. Vetëm ma kanë kesh. Emrin tuaj? Un bukurë shkodër. Okej. Faleminderit.